Mësoj se të dërguarit e parlamentit e Europian do të takojnë pjëdimisht dy krejrë të opozitës, Lulizim Bashën dhe Monika Kryemadhin. Më vonë, do të takojnë me Ministrin e Brënshëm, Sandr Leshej. Këto takime do të zhvillojnë në zyrat e delegacionit e bashkimit e Europian në Tiran. Në gjendë, është farashikuar dhe një takime Kryeministrin e Dirama dhe Gjensakaj në Ministrin e Jashme. Takimi pritet të zhvillohet në Kryeministri. Takimet do të vjojnë edhe gjatë ditës së nesërmë. Kështu që në orët e para të mëngjesit është parashikuar një takim me kryeparlamentarin Gramos Rushi në kuvend. ndërsa eurodeputetët do takojnë edhe përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile, përfshi edhe dy student nga lëvizja për Universitetin të Mak Albania. Të dërguarit e Parlamentit Evropian, pritet të dalin me një deklarat finale. Vizita e tyre vjen fill pas protestës opozitës gjatë mërëmjës të djeshme. Djegja e mandateve nga e opozitës dhe bojkotimi i punës në parlament, pritë jetë një ndërpikat kryesore për të cilën do të diskutohet në takimet mes opozitës dhe ndërkomtarve.